Në prag të zgjedhjeve lokale të 9 nëntorit, vëmendja e qytetarëve të Vlorës është përqendruar tek emrat që priten të garojnë për drejtimin e bashkisë. Këtë herë, interes të veçantë po ngjallin kandidatët e pavarur që do të futen në garë pa mbështetjen e drejt për drejt partijake. Shumë vlonjat shprehen se janë gati t'u japin një shans fytyrave të reja që nuk vijnë nga politika tradicionale dhe që sipas tyre mund të sjellin ndryshime në mënyrën e qeverisjes vendore. Kandidatë të pavarur për zgjedhje për kryetar bashkie. Mendoni se janë më mirë se politikanë? Qindër më mirë. Po janë më mirë sepse ata i do më shumë populli, do janë në provë me politika është nga për populli. Juve do t'i votonit? Ata të pavarurit po. Akoma nuk ka dalë, nuk e di se si, se duhet shikojmë parë të një personin pa të votosh. Qa background i ka, sa fuqi ka të menaxhoj, 3 gjëra ka kryetari i bashkisë kryesore. Pastërtin, ujë, drita. Po, mendoj se të pavarurit janë më mirë. Për çfarë është? Për arsye se spekti do jetë më i gjerë dhe mundet që të thithin vota më shumë. Më mirë, shumë herë më mirë janë. Po janë, sepse këta të politikës janë mësuar me të vjedhur e do vjedhin më shumë. Juve vetë do t'i votoni? Unë do t'i votoj. E politikë do humor, do lezet që të meresh. Ta që ja futu një politikë, mire me shamë. Juve personalisht do t'i votoni kandidatët e pavarur? Jo më. Nuk do votoj me fare më. Kandidatët e pavarur po shihen si një alternativë e re për politikën lokale, por mbetet për t'u parë nëse qytetarët do t'ju besojnë atyre më shumë se sa partive tradicionale në datën 9 nëntor.